Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në kuzhinë me zonën Valbuna. Sot për ju kam zgjedhur një recetë të lehtë për të gatuar, por me plot shije, një recetë tradicionale fërgesë me melçi. Për përgatitjen e kësaj recete, duhen këta përbërës. Unë kam marrë 800 gram melçi, i kam larë mirë, i kam prerë në kubik, siç e shikoni, në copa jo shumë të vogla, as shumë të mëdha. I kam larë mirë dhe i kam fut pak në uthull. Ju mund të fusni në qumësht, mund t'i leni për disa orë në ujë, pra sepse dim se melçit janë me gjak, pra rrinë duke lëshu gjithmonë lëngë si gjak. Prandaj për ta pastruar dhe për mos të ngel sasi gjaku tek melçit, unë ja rekomandoj këto dy mënyra, ose në uthull ose në qumësht, ose t'i leni për disa orë në ujë. Pra 800 gram melçi, 500 gram gjiz, 400 gram salcë, 3 thelbi hudre, 2 kokra qipe jo shumë të mëdha, një spec të kuq, piper të zi, piper të kuq, pak spec të djegës të grirë, vaj, ulliri edhe krip. Vendosim të igoni pra si që thamë në zjarë, do të hedhim 3 lugë vaj të plota, vaj ulliri. Tani bëjmë gririn e qipës, edhe qipen nuk e grim as shumë hollë, as shumë trash, pra në kubik. Pra tham e hedhim qipen dhe të kuqin për disa minuta në mënyrë që të zbute dhe të mojnë atë ngjyrën karakteristike që kemi thënë gjithmonë, sepse edhe gatimi të jep shije, që është shqipa e shumë mirë. Tani bëjmë edhe grirën e hudrës. I shtypim kemë thënë si gjithmonë dhe i grim në kubik të vegjël. Pasi shikojmë se qepa kushur, gati në përfundim, hedhim edhe hudrën. Do t'i trazojmë her mas herë, pra nuk do t'i lëmë të digjen. Specin unë do t'a grij kështu, por do të mundona t'a grij sa më të hollë. Tani hedhim specin. Pas janë skuqur edhe speci, tani do të bëjmë hedhjen e melçive. Pra thamë për më melçu gjatë, du t'i lëmë si që thash edhe ju. Do t'i trazojmë deri sa ta fitin komplet lëngun, pra, dhe të kuqen pothuajse 19%. Ja pra, si që shikoni, edhe melçia e ka fit komplet lëngun e vetë. Edhe pothuajse është bërë, sepse janë melçit të viçit të njohur, pra. Ka qenë viç qumshti dhe melçit janë shumë të buta. Nëse melçit janë të forta, duhet të hap në një valë të para. Dhe më mbrapa ta bëni procesin që të bëra unë. Tani bëjmë hedhjen e salcës. Në qoftë se nuk kemi salcë, nuk ta bëjmë edhe me domate të freskëta. E lëmë edhe për disa minuta, aroma është perfekt. Në këtë moment do të bëjmë hedhjen e piperit, tregonit, kripës dhe do ta lëmë për punë 5 minutash. Krip do të hedhim kaq sa po më shikoni mua. Unë kam lugën gjithmonë se ja marr ta hinin, por ju ja rekomandoj një lugë gjelle jo shumë të mbushur rrash. Më parë biles. Sepse në qoftë se gjizi ka krip, do ta provoni, mos ta bëni shumë të kripur. Kripën tani do ta hedhni vetëm për sasinë e melçive dhe të salcës. E leni edhe për 5 minuta që të zihet.
Në këtë moment hedhim pak piper të kuq, për aromë kemi thënë gjithmonë. Piper të zi. E përzim her pas tjere në mënyrë që të kuqen të gjitha me gjithë njësoj. Dhe mos të ngjiten nga poshtë, në qoftë se është ena që ngjet, por ka dhe tiganin e mirë që nuk ngjitet, por ne do ta kontrollojmë, gjithsesi do ta kontrollojmë. Në këtë moment do të bëjmë mjetin e sasisë të gjizës. Gjiza jone ka pak krip, bashkë me sasinë e kripës që ja huta pare me qive dhe të bën fiks. Do ta trazojmë për disa minuta, në mënyrë që të bëhet një masë. Sepse në gjiza pak e trash, se kështu duhet në vërtet, duhet gjizë pa ujë. Pasi kanë kaluar 5 minuta dhe gjizi është tretur shumë mirë me melqit, dhe shikoni se është lëmzuar biles pak, e shikoni, kjo është fiks, do me thënë është bërë fiks. Tani do ta heqim nga zjarri, do ta hedhim tek tava, ne do ta hedhim tek tava sepse do ta futim edhe pak në furr. Fërgesa me melqi e ka lezetin të serviret në enë qeramike, pra, ose në tavë dheu, ose në qeramik. Unë për ata du ta vendosin në furr për 5-7 minuta, në mënyrë që kjo kur të serviret në tavolin, ta kenë atë ndjesinë sikur është gatuar te kjo tava. Prandaj pe vendosim tek furra për 5-7 minuta. Hedhim edhe pak spec të djegës të grirë, siç më shikoni mua, mund ta servirin edhe me speca turshi ose me speca të freskë, por kjo e ka aromën të veçantë, prandaj o rekomandoj spec të grirë, spec djegës. Hedhim edhe një lugë vajla sipër, sepse kjo e do pak ndyrë sipër të shifet me sy, sepse nuk është gatim shumë i rëndë, sepse melqit nuk kanë pas shumë ndyrë, thjesht gjiza. Tani do ta vendosim tek furra për 5-7 minuta në furrën e parangruar. Në furrën e parangruar në temperaturën 220 gradë për 5-7 minuta. Tani ta shikoj. Ja pra si ka dalë fërgesa jonë, shije shumë e mirë. Pra është një gatim që bëhet shumë shpejt, para se ta servirim, do t'ja hedhim pak majdanoz për t'ja arritur edhe më tepër shijen. Për t'ja arritur më tepër shijen, sipas dëshirës, nëse nuk e doni, por receta e don pak, majdanozën e don. Kjo është receta që përgatita sot për ju. Pra një recetë me plot shije dhe njëkohësisht edhe recetë tradicionale, që nuk duhet të mungojnë asnjëherë në trojzat tona. Duke ju falendëruar shumë për ndjekjen që më bën, mos harroni të bëni subscribe të kanalin, të më ndjekni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook, dhe miru takofshim në recetën e radhës. Miru pafshim dhe një ditë sa më të mirë sot.